doktor Aliu. Të nderuar të pranishëm, tema ime është paksa komplekse, por jemi mundu që në pikat shkurta të ofrojmë disa nga informacionet sa i takon temës së cilës do ta prezantojmë sot. Përfundimi i luftës së dytë botërore në vitin 1945 e gjeti Kosovën nën jurisdiksionin e Republikës Socialiste Federative të Jugosllavisë. Ky pozicion juridik u imponua vendit pa vullnetin e popullit shqiptar dhe u formalizua përmes të ashtequiturit Kuvendi i Prizrenit, i cili filloi punimet nga 8 deri 10 korriki i vitit 1945. Vendimi i autoriteteve jugoslave për integrimin e Kosovës në sistemin federal jugoslav nuk mori parasysh realitetin etnik, historik dhe kulturor të popullsisë shqiptare, e cila pas lufte ishte raskapitur dhe dëmtuar rend. Lufta kishte shkaktuar humbje të mëdha materiale, viktima njerëzore dhe shkatrim të ekonomive familjare, duke lënë pas një situatë të vështirë sociale dhe ekonomike për popullsinë e Kosovës. Megjithatë, komuniteti shqiptar filloi gradualisht të rindërtojë jetën e tij duke u përpjekur të rivendos stabilitetin ekonomik, shoqëror dhe shpirtëror. Në këtë kontekst, edhe institucionet fetare, përfshirë xhamit, patën një rol të rëndësishëm duke qenë qendra jo vetëm shpirtërore, por edhe kulturore, sociale për komunitetin. Pas luftës, shumë xhami dhe institucionet e tyre fetare ndodheshin në gjendje të rënduar, godinat ishin dëmtuar, asetet materiale ishin shkatruar, ndërsa vakafet të cilat për shekuj shërbyen si burimi qëndrueshëm ekonomik ishin në rrezik. Xhamit e Kosovës, duke disponuar një numër të konsiderueshëm vakafësh të trashëguara nga periudha osmane dhe nga dhurimet e besimtarëve të pasur lokal, përbente një pjesë të rëndësishme të pronësisë islame. Këto prona jo vetëm që siguronin mbulimin e shpenzimeve për mirëmbajtje, restaurime dhe zhvillim të xhamive, por garantonte edhe kryen e ritëve fetare në kushte të përshtatshme. Vakafet përbenin një lloj stabiliteti ekonomik dhe autonomi të komunitetit fetar, duke shndruar një instrument mbështetës të jetës së përditshme dhe të strukturës së bashkisë islame. Pushteti jugosllav, duke pasur në konsiderat rëndësinë ekonomike dhe simbolike të pronave fetare, filloi të ndryrinte gradualisht përmes tjetërsimit apo konfiskimit të tyre. Ky proces u drejtuar në masë të madhe vetëm ndaj pronave të xhamive, me synim reduktimin e ndikimit ekonomik dhe kulturor tek shqiptarët. Procedurat e konfiskimit shpesh zhvilloheshin nën pretendimin e interesit publik ose e mirë popullore, por në praktik ato përbendin një instrument të kontrollit shtetëror dhe të pronësimit të dhunshëm të këtyre pronave. Një nga argumentet ligjore që shërbeu si bazë për këto masa ishte ligji mbi reformën agrare dhe kolonizimin e brendshëm, i cili krijonte mundësinë për ndërhyrje shtetërore në pronësinë e tokave dhe aseteve të institucioneve fetare. Përmes këtij ligji, organet e Këshillit Popullor të Kosovës nisën të marrin vendimet e para, pra po flasim pas vitit 1945, për shpronësimin e pronave të institucioneve fetare, të cilat kishin funksionuar për dekada të tëra në shërbim të komunitetit. Ky proces shënoi fillimin e periudhës të gjatë kontrolli dhe tjetërsimi shtetëror mbi pronën fetare, i cili u intensifikua me vonë në mënyrë sistematike dhe të planifikuar. Përveç këtij ligji, autoritetet jugosllave e serbe miratuan një seri aktesh nënligjore dhe masa administrative që kishin për qëllim tjetërsimin e pronave të shqiptarëve me theks të veçantë pronat islame. Masat e tilla përfshinin shpalljen e pronave të nevojshme për projekte shtetërore, ndërhyrje urbane, ndërtimi instituciones ose objekte kulturore dhe administrative, dhe shpesh realizoheshin në mënyrë të dhunshme. Shumë prona vakafesh u konfiskuan dhe u përdorën për projekte që nuk kishin lidhje me funksionin fetar të shërbimit në komunitetit, duke i shkaktuar dëm të pariparueshëm trashëgimisë kulturore dhe strukturës së komunitetit islam. Një shembull konkret i praktikave të tjetërsimit pronave fetare ishte ajo e një prone të Bashkisë Islame të Kosovës, e cila ndodhen në pjesën ku sot është i vendosur Kuvendi i Kosovës. Kjo pronë u tjetërsuan në pretekst në interesit publik ose e mirë popullore dhe u përdor për ndërtimin e godinës së institucionit shtetëror. Një rast tjetër është ndërtimi i teatrit kombëtar të Kosovës, ku rënua një xhami e hershme, duke zhdukur një element të rëndësishëm të trashëgimisë kulturore dhe fetare. Këto veprime jo vetëm që privuan komunitetin islam nga prona e tij historike dhe burime ekonomike që ato siguronin, por përbenin edhe një humbje të madhe për historinë, kulturën dhe identitetin e Kosovës. Kur flasim për pronat e Bashkisë Islame, duhet të tërheqim një vërejtje.
se në këtë kuadër edhe Kisha Katolike ishte pjesë e marrjes ose të tërësimit pronav, sot ku e kemi Grandin, ku është hotel Grandi, ku gjithë e dim ku ndodhet, është rënë për shembull një kishë vjetër katolike dhe në emër të interesit publik aty është ndërtu, domethënë hoteli i cili ekziston edhe sot. Njëkohësisht, shpërndësimet dhe rënimet e kryer në maskën e interesit publik krijuan tensione sociale, minuan besimin e popullsisë në drejtësi dhe legitimitetin e institucioneve shtetërore jugoslave e serbe dhe reflekton një model të ndërhyrjes arbitrare të shtetit në pronësinë fetare. Përveç rasteve të përmendura me sipër, ekzistojnë edhe shumë prona të tjera që për dekada me radhë u shfrytzuan si vakef nga xhamit në të gjithë Kosovën, që u tjetërsuan ndëshëm gjatë periudhës së sundimit jugoslav dhe serb, duke u mbështetur në një kornizë ligjore që zgjatet gjatë gjithë kësaj periudhe dhe duke cënuar qëllimisht funksionet fetare, ekonomike dhe sociale që vakefet kishin shërbyer për komunitetin musliman. Konfiskimi ose tjetërsimi i tyre u realizuan në burojnë e ligjeve për shpërndësime, aktet e kompenzimit ose ligji i kompensacionit dhe aktet të tjera ligjore të cilat legalizuan ndërhyrje shtetërore dhe i privuan komunitetin fetar nga pronat e tyre historike. Në përmbledhje, konfiskimi i pronave të Bashkisë Islame të Kosovës ishte një proces i strukturuar dhe sistematik, i cili u zhvillua në mburojjen ligjore të shtetit jugosllav. Ai kishte ndikim të madh mbi jetën ekonomike, kulturore dhe shpirtërore të komunitetit shqiptar, duke i privuar xhami dhe vakefet nga mjetet e tyre tradicionale të funksionimit dhe duke kontribuar në një projekt për me të gjertë kontroll dhe asimilimit të policisë. Kjo periudhë mbetet një nga kapitujt më të vështirë historik, i cili pasqyron mënyrën se si politika shtetërore mund të ndikojë në pronësinë fetare dhe në identitetin kulturor të komunitetit. Me qenë shumicën e qendrave të Kosovës, ka domethënë tjetërsim pronave gjatë regjimit komunist, me rastin e botimit të kumtesës, normalisht do të paraqitet, po themi gjithë lista atyre pronave të Bashkisë Islame, të cilat në periudhën e vitit 1945 deri në vitin 1999 janë tjetërsuar se konfiskuar nga pushteti i Serbisë dhe Jugosllavisë. Ju falenderoj shumë.